Në Kosova, në Roma, Mishparati, Diaspora, Mishparati, kom bjo më bramam sa njësë. Edhe Robi Plokët, kur do vetë bendi. Okej, nuk ka për mërë, mamë edhe për tesën, hajtë. Shpirti jam gjirime me telefona? Mami, s'kam qa mi bo. Karë, karë, një sezonit mas festave. Oh, jena mësu të pëshu janari, kena mungu edhe shikuzve, në kanë shru shumë komentet mira, mërë mërëma gjithë. Po, ja u rikëthyme dhe na është sezona e dytë, epizoda e dytë. Êshtë vërtet. Me kogja do mësafirë të mirë, me energji të re, edhe... Energji të re? Energji në këna posë gjithë, pozitive, të mirë. Edhe redrenin. Edhe redrenin që përna më përmbush. A, kështë e thonë minol, pa kështë të drita, si shtashtë që është rejtu, rryma. Bendi, ju dua! Ndërbrema pa fjallin. A, kështë e thonë... E, që shkesh të kalzu, sër... I shkonë mirë minon pak drita se që keni shtrejtur rrymën tërë se di që që a dolim, po Klan Kosovës nuk janë një për këto sene, hajde urna apo të përqinë. I ka buranët Klan Kosovë, valo. Apo më nëshmu rahatu të ashtë për sezonit por që e patëm. O, e kemi pas një karri, ka që... Në këtu? E mi të bëllë? O, sa e rahat shme. Ush? Për i kujti kemi këto koltuqe. Për solosit zemër si gjithmon që shfar lompe. Rock your space. Eto jë. Kilometri i 4, Prishtin, Ferizaj, që shki qefte. Oh, sot kena me log fytin me tërlipije. Jo nuk e dine që akum hekone të pi longe, që janë shumë të mira, po ka njerë lodhësh. Më sëmë thuj që kena marrë me pje dhe uj, ma në fund. Uj, s'ko ma shneshëm, se uj është mirë mi pi që thujnë derin 5 litra në ditë, po minimumi me muj 2 litra mi pi. Jenë kalli, jë, për në pelë. Ujë, Dea, jo që jëmë vetë Amerikanë, shtetës Amerikanë, po edhe bon stili. S'la sezon për e për menë. Edhe ambasadat e Amerikës, ja ka njës tash edhe me qua dhe në për venë e tjera, jo veç në Kosovë, qa që ka përqyta? Ujën Dea. Ujën Dea. Bravo, bravo Ujën Dea. Ja kam bët testin, natë në shkullë, ati shoferit. E nese, po, prej programit vititri që kena marë komplimente, si dëmës bendi, edhe krejt mësafirt që shfrytëzoj rastin mi, edhe ja, unë e kalu me i kumë përshëndet, po, i kumë falenderu që i kanë qenë, po më doke që kemi qenë vetëmi që kena bo live, edhe pa asë një këkër prove, po kur janë muzikantat e mirë, edhe kanëktart i kemi pas te për të mirë, edhe kam pëlqy shumë emisionin. Nesëm me një vend që i kumë thonë në aty, që ka thonë një plak në lëqin, ajo bu virale, e kanë qkep në për TikTok, kanë e për gjithë shka, ato e kumë thonë, si zakonisht që i kamë në ketë spontanisht senet, foret, edhe më ka orë që ashtu se bigi diqka, që ka thonë Naimi për babin tënë, e që i ka thonë Albertit, anë i këni, thash, e që ti mëronë me në thash, ati që ka thonë një plak në lëqin. Mirë është e kena ninja një milion herë në për TikTok, a? Sko nevoj me uri për sërit. A, di që ka thonë një plak në gërbet? Regullë. Robin plakët kërëtën vetë. Bravo! Ma kemë vilgojë. Edhe vitin e ri e këna nisë me babën e birave, Lashkon. Kështu që
Mirë se që ka marrë. Baba, shkon të baba njëre. Babu shepën babën, të ti babën. Babu të. Po, fakt që birë matë mirë, nuk ka se, hajtë se kutë na vinë edhe mësafirë, se kam një mësafirën e Shqipin, ka qefë është maraklin bira, kështu që kom ja qelë një. Viti gotë keni me, edhe rëdreni nga ka mojtë qaqë mirë, kështu që nga pato s'kem gjallë. Top forma. Top forma është po. Mos dalë prej timet e top forma, më kanë bojtë edhe vitaminat e Unicosmetics, që e dim shumë mirë cëllat janë, Sugar Bear Hair, i kemi atë, kamera, fokusit, edhe, jo, do thoni, përdori pa ndërprimje, mëni me më po edhe në ftyrë, që më kanë mojtë mirë në vitaminat, edhe në flokë. Po më duket, po më duket i pihanë edhe me bukë që ta shakë njësë. Ja, kom njësë për shtinë omletë, pi përgjitë, pi okej. Që është mira. Komplimente, së rëzështë mirë i të dokë shumë. Edhe unë ja kom njësë për duhet pak ato të flokë, vëse që shumë ka më mjekra. Po, te kena përmen edhe epizodin e kalium për këtë ndryshimin të endë. Më sarroj mas jem të përmen njerë të i përshëndet, të i falenderu edhe Fortesa Butik edhe Ina Beauties. Ju dua. Bravo. Kështu që gjithmonë edhe ti janë ku edhe më safirë ti në ku adinë se nashta nuk dojnë, dikush se konsumon alkoholin, dikush nuk pije energjike si që kanë sheqere që apo dhja një këne, po unë për veti, edhe pse kom bëllë energji, kështu të tepru me bilekëm, që ke të pëndridhët, apesem, po pa e pije një redrejn, unë nuk rahatona. Na po kena shumë lojshmërit pijeve, shëqër zote. E, kështu që tash zonin zdu mja unisë. I kena boranët. Ketë, regull ishë pa ujtë që ishë në lanë. Tash i kena krejtë, vish me zhivë, mune me pitë musafiren. A kena naj Barcolet, a naj sanë? Që ka dole se pa hongër buk, a mune është me kalzu vica pa hongër buk? E kush neve nga ka ushqy krejtë sezonat e më hershme? Pa? Stafa, sta. Bravo. Edhe pse nga konë pa usë të emisionit, pa stafa, sta, s'kum lonë ditë pa e thirë, vesh me këshu qëshin e një mirë. Vesh da shtë të mirë. Po vesh da shtë të mirë, aja Allah i lejnë të punu. Ja o plasë, sa zemrën. Edhe, solosi, po shijet, në qësh në rinë gati, vesh me qëto, tash këna me këthy këtë ndryqimin që këna morë kështu atë në përgjirime. Këna vyne, këna vesh këso. Qëfar dizajnë i bukur, halal i qoftë. Këta në maqedoni thujnë, halal i qoftë, kështë ka bo? Qa pëthu babu ka otu vetë sa është ora? So, dhipi me mora, jo, po. Jo, para se me, a e dinë sa shpesh e këmë përmen, e këmë përmen unë e kur i ke veshti do qarapa, që që thujnë asë unë i huat ke? Halo, unë i huat ke. Gucci. Po? Sa erë të shatë gëndi që ka të këtime, anë i këne se dipëse se nashta jem një qasë generatit që jem rritë, po me bëjlera, me shporeta, me kejti këna pos gorenja. Ma bëgjë që e ki veshtë të allo, ka gorenja për ndryshe. Edhe gorenja nga u ka bashkan gjitë, u e desha unë e që edhe në vita, edhe gjithë konë, edhe kur të më thotë dikosh, ku është be që kjo adin, ku ishon shëshni që po folit për nëj lokacion e që s'po mundet mja spjegua i shok i shokit. Unë e bëj veç pak, së të dikta që unë të kalëzaj. Ja që në lokacionin, shumë një. Jo, më është mja që lokacionin kërje që atë në tavolin, adin, i në të funa për një vend. Ku jetu i bëjt që të vetë lati? Po. A pe din të rruga, be anë e këni kërqyshe, që ja bëj veç pak. Dhe që dhe të kishëm e mi ka forët. A pe din, jo, ajo është Morena Taraku. A pe din ku një borni, ata gëzonë se u salet ku ka konë, eh, lidhje s'ka ma tje të gorenja. E ku më përdorë që sa vjetë. Edhe gjithë dhe këna hongër. Tire e pronori gorenjës, tha, sa për e rionën si shim i kur, po tha, ti, qa, jo. Ti e di shka për na pëllqenë. Kështu që i kanë senet kualitet, edhe definitivisht, këtë senet në banisë i konë gorenja. Ka pikalëzën të ashtë është ura, djallit. Ti që i vete për orë, nuk e këmë drejtë qështë se këto kur të hekë i nalit, adhe në dyku një ka një 24 orë nëse se ke përdorë, se ke qitë ndorë. Kështu që orën të kalëzë që tash fix, është 11. Ku jetë e bo atë orë? 11 e gjysë. Qëfar produkte? Helfer. A, pe kalëzë. Underline style. Lifestyle. Lifestyle. Bravo, që të kurse ke haruti. Po, orat bukra dhe që tash që e kanë shti Jean-Claude Van Damme-in, e këshën në re, se si kësh për mbojt regullave të kontratës, a i të minu që Jean-Claude Van Damme, që ta aksionarët e orave, së se këshën. Gjëna. Gjëna. Nëse, kontrata vazhdanë, o kështu me re, kanë re. Vërësë që shmanin gjinja që a i për një me, ashtë edhe kështu njetë për dhe që me i fortë.
Non një kësha. Shtu menojnë edhe për ty. Ta shë Arnon në pici ja ka njës me qitë në mletë këto unë i kosmetika. Eri shkëm. Ma pas ka ndrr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 
rs.com.ch. Cire, mos i vjen. Mos paska, valoj kërqysh se kem punë me sponsora. Pjesa preferuar vitat. Vazhdo. Jo, po shkojna me temat mas pari. Hajgare bona. Hajgare ke bon. Me mujt me shtin sponsor edhe do kështu optika këta syve. Nuk përshamo. As ngat, as largas. Qajnë mundësit më afru që atë vëtës e një masë përshijet? A, po, tash kjo puna që u rritë, që u shtrejtu rryma, pi thot ajo mrena aty në kec. Qish për dënë me pagu rrymën me cash, apo, ajo, me zemër plast e ti qik, me zemër plast. Gjena. Gjena. Pej, 40 eurove që shpagu isha që tash përbjen ka 140. Zëvët, shtrejtu një maru. Për nejse. Shkojmë. Shpesh jem kohë në New York, ne, se kjo statuja është në New Jersey. Se ketë menojnë që New York, kjo është në tokë New Jersey. 30 gradë, qëra e allo, qka për djenë marrëve që të me këshyre rrëve? Jo, be për qafa për më dhe. Pi që e feju, di qka kone fundit. Of, jem feju, mës raj. E në 40 gradë, për anu t'i shkonë që shtatin, kësi të dzejet koha, deshet fa kjo qka. S'filojt, diktoria sikët, shmi alunat. Ta, për ndryshe Frances të kam bua, edin? Jo, s'pe dëshma. Ne, sa ta për në tërti në konë ketë shqiptar, për që në konë kështë të përnu në Francë. Ne, se shkoj me tjetërën. Statuja e Victoris, Victoria Secret, ke qajë shumë fore e fort, s'ka shma kopjë dhe mu. Shumë, qeveria për këti momentit. Mirdita, erdha me këthy qëtë smartwatch se ish i presht. Djemi qëtë këtë që i kumë bë 3700 hapa, a unë të nditë në kumë nejtë veç shtritë. O, zëtëni, tjetër herë kërtim shesh me dorë hekë sa altin. Që ato në moj helfer, këti bëthë dhe se hënë, a im shënë, pianës a im shënë që të lisë, oj, eri unë. Me bo me të kësuj me që dorë. Shkoj me tjetërën. Lidzusht të ti zemrë se ti din gjermanisht. Send me, ma që një foto, ku unë me pa qdo pjesë të trupit tëndë, baby. Ama një foto që mu i këtë pjesë të trupit për ti pa, ajo loqë, ka lali koft. Lek, ama shtiklat si ka heka, lali qoft. Ti ka ozur. Për qysh, s'ka kapi prostatës, a ke femën. Edhe që kjo. Tash për e kuptej, pëse më theke baba birë, rruj pare për plesni. Se që, baba dimni, me dhëratën e vetë, Allah është për bleftë. Shtu të e vëna i vjetë. Që gjëruni paret, se plesnia është e keqë. Eron. Eron. A kemi mu? S'kemi. Shkojmë me barculetat. Mshëli veç të qëtë. Zëtëni, ndalohet pirja cigarës në lokal. Njënë e kishë dhejtë cigarën. Tha po, haver, tha une, këtu i bleta cigarët në lokal. Adin në atë aparatin që... Tha që. Jo, tha na kena dhe këndoma me shqitu, pas dhe me thonë ti, ta shkete me na qikëtë. Edhe më tha, bre, edhe më tha, tha, a më nësh me thonë, mu asish. Që këtu... Asish në kësish, përzorët, prizren. A më nësh me më asish, pak... Si marë bre këtë të vashë me kurë, pës dhe mu përnjire. Rizelit, jo, zemën. A ke marë rrugën, tha jo, me të njonin. Kështë me të parin. Rizrelit? Rizelit. Rizrenalit. Rizrenalit, po Rizelit, na që shtëllë. Ti i thu. Shumica gjenota djetra, Rizelit. Ti i thu. Rizrenalit. A i thunin a i kush? Rizrelit? Rizelit, ketë. Ta ta bojnë rafsh dhe më bindi, e, dhe. Qka përnën, dhe? Tha, une, tha... Tha jo mjek, e ti qka je me profesion, tha gomar, a i prizen lija. Qysh be gomar? Vulkanizer be? Gomister. Ka një që ka Shqipnia gomister, adin, po dhe qëta Shqipnist, e kam shtjel këtë senet. Që kjo së pëndane, ke shumë e fort. E, tha që kjo një i smut në familje, i shtrim, ngën e bindi qëta. Se veç që pa kesh një me mu. Një i smut në familje, i shtrit, edhe... Kënë e thërke me emën... Vdake. Po dhe, diqke.
Edhe, o, doj, bre, diqa, dajo, doja, psh, diq. O, i motër, diq motra. O, vlo, bre, një mëm, një bre, diq vlo. O, bo, bre, diq kajshia. Ru nuk ka kajshit, be, më zudok një fardë. Ajo kajshia, ja qak pat më rebel mirë, ke? Deka. Unë jem lumëturia në qëtë moment, se qështu e pas në avicin. Allah, doktor, lumëturia jem. Ajo, po lumëturia, urna. Jënë dhe doktora që i fëllirotin këshëpe mojnë menë cili pacienta. Adim, po, adim që ta bën rash, po, urna. A kujtu të baj sirupi që ma pa të rëdhon për këll, që kesh me një konot temën. Faketin, po. Po, po, e di, se ta shështë edhe në që kjo virusi e... Këtë atë në plotëve ju ku më dhonë, po që ka problemi ati virusit? Nuk për mëjë me qelë. Po jenë dhe... O kobre që si që e thirën doktorën për shdo sanë. Që jepja ti që ato mujtë me qelë në njoni pi bendit, që ato Uni Cosmetics. A, me strategi. Se janë për mësë mi qelë thmitë, dhët me shtypë, që, që... O, ci... O, ci ma kur ka qelë kanolla në për Zvicër. E s'va ti qelë të. Në shkollë njoni, një prindë. Zëtni, tha, përna të regon, tha, ku umësu, tha, djali ju i mishojt shok të klasës me nane, me kretë, me shok, shu ka shlesht. Pa shra, zëtë, nuk e divesh, kur djetë e shpia, pa ja që jatë nënë zëllon. Kë është nesër, mas nesër, djali jëtë. Ose re... Une, për që ditë në mësu, se, që kë djali, së shonë kërë, a për që to, pa ja që i pire, në nënë. O, njëre! Ajo më suse apet, ju për një me e kom, se edhe ti kështu shumë i këtëru për duke, kështë një. Suse, këj për lëpë kështë qinu nëse këmë ditë. A... Një mesaj, pi vjen njënës, një mesaj në telefon, je negative. Kja një asdy. E ti e idiot, krye fort, arrogant, një maskilist i poshtër që me ndën vetëm për vete e shokte të. Një fjollë kur se kem bojt gjithë të rajt, veç që në ty të kumë duru, se kush tjetër ty së të kishë duru, o shëmtire keqe, as flëkte mjeta nuk pëtrim në kry. Burit. Aj, qo bu zemër, vish të lajmruva që testit ka dollë negativ. Aja, e dhine me shkua që po lujtë. O, shë qërë u krymë që të avisa se matë fleshtë. Të marronë, zote. Nuk isha po pejt epizotit forë. Erdhë momenti ma i mire, me mshelë këtë emision këtë, me pëshuar në të. Ska me të anditër. Erdhë momenti minëze durët në këtë lampën legendare, që këshin thonë këta Gjakovartë të këshirë për dritare. Piftojmë mësafertë që i kemi sonte, edhe këta kanë qëllu shokët me. Po që ditë na? Shokë e shoqe, me hongë shëtë, dy këllëmoqë, po pse be ma bëmë fëtyrën me njerë. Shkojmë me mësafertë, please welcome Gjanan Halili edhe Avne Qaili. Qajnale, të sa kështu këti? Por, zotin, ja ma dhonë një gajtë, dhe këna me bo se ju të maqdonisi, keni qefa kështu sene do vole, do gajtë, do sene. Qepe që farë mësafirët mirë, se rrujmë traditën. Na i rrujmë traditën. Sa mirë, po duken gjënatë shkupit. Adin, kërë të këshështë, adin, qëka pikojti shkupit, dre? Qa mentori anis e konë, me njerë, se ka thonë, a ile më singës, ta se edhe unë jam i shkupit. A me pi uja jo. Mirë mbrama, mësafer, mirë se keni ardhë prej shkupet. Mirë mbrama, në digjona këna ardhë më ardhë me autobus. Unë e për qelit. Jemi lodhë. Do me ta qelë. Jo, da shke për ta qelit, për ta qelit. Jo, s'po ta qelit, për ta qelit. Që si ndërprejtën pak ta, do në dhe uj? Jo, falim diret. Amni. Erion, zemara, po që është ti me mbo mu hizmet, se kë...
Na, zakonisht emisione femna të bojnë vizmet, po të na e kena ndryshe. Na e kena ndryshe. Po, dhe, po. Kena ndru pak. Mirë që si jena dy bura këtu se s'na i kish fut heq. Që shpirti jam që. Qa, o, valon, që dojë këmë thirë bashkë se nani mes, kërë shysh të sirim goti Robert, gëmë. E kështë që gjithë monja gjejmë, ka një shokës e shohë që mi nejtë goti. Apo, amë. Nisë keni ordë, faniminit që keni pranu me ordë. Faniminit edhe të përftesën. A ju ngucën në kufina i sen jo vakcina, jo testa, shtesta, jo. Jo me autobus, kena pas problem. Na kena ardhë me autobus. Autobus i paru prish. Qka e të thonë, bre? Ta na prit autobusin tjetër, e për qatë edhe u vënum pak. Ama avnin e njojnë në kufi këto, as pasësh, as këtë që apojmë kështëse. Një u posë më një fshë. Sa herë të shë, na historia, na esen, location, mërena të rokë. Ja, shpesh vjen avnia dhe koshë është një. Ama të tekse se më një fshën muë, na banon problem pak. Njojnë, njojnë edhe ti. Afo. Atë kam vetë, kështu atë kur jëmë konë të ti në mesjene, qëka të shkruin, qëfar komente e në... Qëka e ki Roberten? A jetu kalu me Roberten? Edhe dyja. Po pojë këm dy. Dy? Zmë po me qëtë mirë, po dy që të në studio. Po dhe kështë me konë do që shkojnë në mesjene, ose me këdo që rritë, gjithë shqyshtë do me posë diqka. Pa, ose kërkesa që në apithu Robertet me ma bu një video, apithu Robertet me ma pëstu një story, apithu Robertet, të sonë të konë vlogë. Po ku të di e ty, bëse ki të din farë dreqi. Kërë që të shkruin ty, shkruin kësaj, a kur kështë nuk e din që në ma vnin, kale që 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 kështu që adin këtu mujna thjesht me bu muhabet, si me dorë naj kafe, me pidhë me bu muhabet, po ty nëse i ki pytje, qka do që ki diqka si ma e re, nëse donë me një diqka prej këtu me live, në katër sy, që ku i ki? Me ndi diqka prej këtu në live, në katër sy? Po, se unë ja u di kretë. A më të një me këndu, kongër? Se lënë, vishë të një edhe këndu. I kemi disa pytje. Edhe knojnë, Ana. Edhe knojnë, Ana. Se Roberti Aroj me kalëzu që në edhe knojnë. Së palive që knojnë. Se Prishtinalit, kur vinë Shkup, pa bo që i kene me thonë që keshë në Shkup, se lanë. Pa shka, zotë. A po mentor? Unë jem qajo Prishtinalit. Si do mësë që ta që nga kanë mshirë neve këto. Nga këno që i Shkup i Shkup. A bo, a? Të janë njësime emisionet me një refren, pro hajde kënaje bashkë për du me ndëgju. A moderatora, a tona. A dole se une amnin. Nuk me me poshtu me ujë. Që pra për të bëndera, apë shë. A, që shumë gjuani, apë. Shmina me folë. A më një ashtë, a shkojma, a gjyrojmë bre, a njësi me gjyru. A ja të shkullaj, va? Ja, ja, ma në fundë edhe kom e kënu, ani, e kom një fisë që aty në orkestë, Robert. Po dënë me këndu? Apo një? Njëtë kjo mikrofoni, njëtë pa këfa problemi. Gëmë, si pi avna, e kom një fisë në orkestër une. Po? Njëtë familjes, fisë e kom njonin. Okej. Edhe ajë mund për cjellë ma smirti, si ju kalëzaj. E dalova, unë e vësh për shikimet. Patrisin dhe të se kom. A, Patrisin! Unë e mentorin e kom, shka të kom mentor? Kurse këm di që e kish pasë në bank, në shkollë ishë në konë bashkë. Po. Edhe më thërën, tha, shumë be po shonë mentorit i shka. Atë kom thanë mentor, mos me ma marë ftyrën, ta që shtu. Kujna i ka gotë, ashtë gjanoni të vëllojnë. Edhe mësusja ja u kanë dru vendet. Keshni, keshni. A di kërë e kanë do mentorin, kërë i kanë do në klasë mentorit gjysën, kush, në klasë 4, kush ka fillu mu puth, ka pak, a din me shoqe, din një nënën e djathë, kush alas ka puth, dhe një klasë 4, din një nënë të majtë. Mentorin mesë. Pak u konë që është të pëllaka, aty pak që i drosh, e pse be ti mentor me mësusën Asani Asne, vëlla mësusën ja këmë njësë me qika pak. I ka pas sytë e pisit për në vakt. Sytë e pisit i ka pas për në vakt. Nuk për rend, sytë e pisit i ka pas për në vakt. Mentor, pse ke haru librën e matematikës? Jo, mësusë, rap, violinë në loqka. E nëzërke në vend të librët. Edhe e qëtën për shkollës, e qënë në shkollë. Jo, për ndryshe, mentori 2 vjetë me 1 vjetë i ka marrë, klasën e 7 edhe 8, i ka kry për një herë. I ka kry për një herë. A, unë kështë e kangin. Jo, jo, e konë më i menë që mi prej krybe. A gjevni? Hajde, ojë. A gjevni, se je ma i vjetër, po... Kushtë tha? Po do kështë ka gjevni. Ma, Robert, ma... Letë njëftimin, kërte i holë në klanë, ta kanë lipë fillim, qa me po 64, jo, po... Jo, 71.
Unë e kom ndru konceptin të emisionit tem, se ti mu qdojrë më bon probleme. Pa të mishku e rionë do gjirimet vitit të ri, unë kështu i mirë, i bukur, frerë, e tu qunë krejtë ato qikat e rëdhmeje. A unë e pa ku vënuva qatë ditë? Ku vënu, erdhë kë, edhe krejtë ma këthu në shpinën. Tashun, tu dash me boni emision këshu me të plakme, kë e boni, tash e kom gjetë titullin i shalas ma vjedhin. Por zotin. Rinat Robertit, avnias plakët kur. Rinat Robertit. Mëse kia të problem, se dhune kur dal me Robertin edhe mashkuj që am këshyren, tani... Ato kështë do njëve femnat, në e morin... Robertin lemo femnat, si sho. Ama të thonë ata ilumi këtë që e këtë farmotre. Avne, kujtja kushtove kongën e fundit që e ki publiku në janor, po më nëjë, mujnë e kalumë, tregom posh mu. A tregoj ona? Tregom posh mu. Ajo ka qenë një dhuratë, Robert, prej një poetës Dreni Coke, Emine Jumeri. Po... Eminja është poetë shumë e mirë, shumë shok është, shumë e ngritun, edhe unë dula me një story, me një godë vene. Edhe ajo mu ma shkru një poezi poshtë, po e shkru i poezin si kur me lezu gjendjen teme, dhe pse unë isha happy. Edhe tha, avni, tha, ti krejt botës ju ke shkru kangë, tha, unë po du ty me ta shkru një. E thash, me që ti e bone këtë, thash, unë ty ko me ta kënu. Shumë qike zoja, edhe se pas në ditë, se pas në ditë, se shpresa vde se fundit. Edhe unë e bona kangën shpejtë. Edhe bona videon, e qa jo video, se... E rjo në njëm qasë i frajeri, s'kom nevoj më bu video shtrejnë, ta? Nëm njëm të bu me vjuf, sa me të më thirë në për intervista njerëzit, e do muj me imbri, do s'muj me imbri, po kanga e bukur. A kini dokumentat Kosovës? Të javni? Unë njëm të apliku... Unë të premtu te që kime me ndjerë. I minja taku në Amerikës, manena. Dush me hekt ma qdo një se slojnë Amerikanë trinë në shtetësi. A di pse se ti kështë posë të letrat e Kosovës, a di so kështë dhezë? I ka gruja emi, ka edhe ta shumë përnime për me sasoj, i kom apliku, po kanë thonë që kanë me midhonë pak shtu solemnisht. Bash një pytje, të kështë qenë, ti më dëranë në Shkup? Gjithë kundë. Okej, nëse veqë e kështë gjithë një emision, dhe me thonë prej emisioneve të Kosovës që i njufem, cilin e kështë përgjithë ti me e më dëru? O, Robin, veç me e këtë qafë se më ka mytë krejtë, më ka mytë, prej kërë u paracitë, kjo mu më ka nëharu krejtë. Kështu që... Nuk e besaj. Se jene heris mund të vi, me të zavendësu. Me të zavendësu. Kam një u këmë qenë edhe njëjtë pianon, edhe i kom një 3-4 kongë që i kom kënu aty, edhe halojnë dë gjëjtë, qa shmirë pa të në tinglu edhe... Realizimi, ka qenë. Realizimi mirë, edhe... Mo pytje, kërë më ka hi me asë i pytje, u pa ta shkri të bu muhabet, njete dhe të gjanoni, që ashtu do sene i këmë të regu që se kanë ditë mi minzera, për këtën se këtë në vorët një moderatorit. Kjo late night show në këtu, spontane në ma shumë senet, po, që apo du me pytu në avnin edhe një pytje të letë, a e ke njësë mas pari me knu, a të rekë kështu në moderator, kone ki ma profesion ma të vjetër? Kur isha i vokë? Dikur... I më shesha ka njerë kështë adin të morteve gitarës. Ty i rogë gitarës. Dhe më rogë gitarë au thy, edhe janë isa me kërë. Porës këmë po të bu gëzua se... Hajde gëzua, Robert. Me ujë porës më do kese... Bash... Si smu dë qysh. Arsim dartë më shtishin me kënu. Po zdi pse kur s'kom dasht me kënu. Edhe... Kom shkru... Tash po kompozoj kove të fundit, edhe po kënoj për qefë. Mipi edhe dy, kom e kënu një kangë. Qëti, Robert? Qëti, Robert? Po, qëmë njerë, po jo, vi bira sa dush. Avni ju më ka bu kangën bashkë me Eli Mollaj. Njëm. Vetëm një mesaj. Lërë të jetë si shkas, shkruaj dhe në fund, arsien të di, vetëm një mesaj. Pa holësi e pres. Tërërërërëm, të më gjune, orkestrës, të më zdi qa me bu. Shqitë me në hekë. E rjonë. Po, e kom dhe gjubi, le bashkë është kongë e mirë, edhe kemi ndi shumë kompozime që jëmë bu në bazë teksteve tua që i ki bu të edhe me të vërtit kishë talenta se të i bonone. Më kanë thonë për para të ashtë të di. Bravo. Cile moderatore e ki shoqe ose idol ose
Kusht pëlqen prej moderatorëve në Shqiptari? Moderatore në Shqiptari. Asë njona, garanta asë njona. Jo. Kemi ku gjo, Shqipni, Kosovë, për Maqedoni, s'po di. Se di a ka në e kusht që është... Mire. Ana shta s'kom qenë të ato në emision. Je, ka plët, ka plët, ka plët, po... Po dëvić, po... Dikush dalohet. Po thëmë, ani, ma si ka ma shumë Shqipri edhe në Kosovë? Në Shqipri e kisha përzgjedh Lejla. Lej Kraja? Lejlen, po. Lejlen se shumë naturale edhe për nga e folura edhe për nga paracitja është vetë vetja. Asë njëherë nuk mundohet me qenë dikush tjetër. Në Kosovë, edhe pse, jo pse jam këto, edhe me avni unë të arbile e diskutum, se Eriona është shumë modeste edhe mënyrën se si i thot batuta të saja, tregon se s'ka s'pa komplekse edhe... Më pëlqen, kjo. Faleminderit Hera Apar që po vjen për më komplimenton mu dikush në emision për i pamrave. Edhe është Hera Apar si moderatore që ka fillu njëtë si one që kemi fillu. Në kemi fillu një vetë, do me thonë, moderem. Dëgjo... Unë kam fillu me Avnijën, kështu njëtë me një emision, kështu që... Kështu jemi 2-2. Eriona, kom fol edhe me ty, Robert, edhe me njerës tjerë... Kësëm kalë zënë kërë. Edhe Nulqini kemë në komplimen. Edhe Nulqini edhe... Këti dhjone. A shumë e veçantë, dikush me ndonë që kjo është flegma, dikush me ndonë që kjo s'koka këtu, edhe kjo veç kure hedhë një batut. Veç kure hedhë, bravo. Ajo nga përgjë. Ajo është lezeti... Ja, pjo ka 50 euro, së dhe më safir, janë edhe. Jo, këve lëmi. Me shku me taksi. Dhe të na u shtrujtë shumë. A na i paguri taksi, më këtë një shpimës shkojnë në autobus. Bravo, që e ty me Mercedes. Me Benz. Me Benz, o bab. Sa një arës pozitiv, sa të mirë. Shumë, atë këmë thonë. Qëfar pyjtje për dërëm, ja? Jo, vishë do shtë adhe... Një për shpiz. Që tatu. Edhe një tekst shumë të fort e ke boti. Tatu ashtë në zemrën time, do të mbetësht ti si kujti. Shumë, tekstet të mirë e ke boti, Labinot Tahirit, Sinan Vlasaliot, Danit. E, nashta nuk e dinë, se dhja ke folti. Adelina Tahirit, Adrian Gajës, Shfat Kasapit, Nora Istrefit, Manjola Nalbani, Telifara. Teksin e ke bëti. E kur i kujtojnë gjitha këto hita, nuk e ku. E shta? Edmar! Grumë plakë shëroj. Moti, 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 shumë moti. Moti ruësh. O, bre, pranove në atë zondet. Kur i kujtën gjitha këto tekste, vishë dhe shumë, mos dolli për time, së danin ruët e tatuja. Unë e penzej në tërkohë që të farë përë që të. Kur i kujtën gjitha hitit e tua, cila është një që ti ki bu ma për zamër dhe ndështë halja këto ditë ndë gjënë dhe kujtën kuhën kër e ke shkru një tekst. Cilin e ki ma për qef? Sa shumë vite. E, qëto pëm duket, qëto pëm duket, a mne vetit ja këtë qitë. Këtë pëthojnë, këtë pëthojnë. Kjo është kange studimeve të mi, jam Prishtinë, unë jam studenti Prishtinës, ta shumë vonë jam edhe në master këtu në Prishtinë, kështu që mu mlidhin shumë sene me Prishtinën. Ka bo qefi, faqë në tërpremu, ka bo qefi që dhau të shkollën e kështë regjistru. Po! Aten se njeri tu rritët të përbarunë. O, vola. Edhe ato kamion për dupës. Masifolet për qitë kong, masifolet për qitë kong, krynë e muhabetin që atë përgjigje, kena me bo me Frosina Muin, një kanktore që i kemi këtu. Frosina është një vajzë, cilën unë e kom digju ma herët, është vokal që ju përket trendeve të reja, edhe atë lirisht mund me, ajo mund shumë shpejt tjetë si Dhurata Dora, Dafina Zeqiri, edhe këto vajzat tona të reja të popularizume dhe të mira. Frosina është super vokal edhe super duket edhe atë vajzë shumë shpejt unë besu që ajo kom e bo bum se është shumë e mirë. Jemi të punu në atë drejtim, a veç nuk do me thonë që së mundet me knu edhe një projekt edhe me një tekst për i teje, se është e knan edhe muzikën e letë edhe i knan krejtë. Për shmim, s'po fullim që të fullim njësër. Ama veç edhe që të e kam regjia, afronisht të kam mirë, veç pak për pora që nëzesha dorën këtë, se kogja e ka njës kërë jona me malu. Tash e kemi këtë dhe solusin kjo për kom. Dhe bo. Me të dyat, zdiga. Për tekste pyte, për cila kom. Cila i pëlqenë ma shumë. Cila i pëlqenë ma shumë. Adi si mi dothë mitë. Ja, i ka shumë bukra. Vërtet sa shumë vite është kange e shpirti tim, do shta. Po, kom edhe tjera, edhe kjo të regon pash mu, edhe pse unë se kom shkru, ka të bëje me mu, edhe shumë tjera. Se ka shkru tekst, se kom shkru në ato. Ma kanë bo dhurat mu. Emine Jumeri, një poete drenicake,
Ema, po. Ema, shumë qike e mes. Ema ka bërë mudhurat edhe më ka pëlqyer edhe. Edhe ajo ka një stil shkrimi shumë mirë, pse veçmi shkuam në Çajili, që është edhe Emine Ymeri, mund të angazhohet. Se... Kretën regull është, për ti sonë të këtu jimë së afer i Robi Blakut Gudovet, bashkë me Gjanonin e une, pak ma si falem edhe për kongë të tuja dhe për qëtonë matë mëramëtën, kongë e bilen videoklip jam une aty. Hira por që ku më dolën me një videoklip, të konga Sinanit, se ma si e ka dhe piano në fjë. Robert s'pe përmenti trio në unë ti edhe Eli Mala e që janë... Aaaa, jo ka do qashmi edhe shumë shpesh e këshyri një ty. Për qenë vetja që ty shumë se hisi mësafir speciale. Jare a korqare, jare a korqare, shumë e bukur. Qfar konga, qfar teksti? Grand Prix ka qenë. Porosina, po vjenë se kemi një porosi. A, vjenë porosia këtë po. A konga me që pa të shkujtam nija. Sa shumë vite. A din be që desa e në funda e shpresa, se këtë mënën që ne i femën shpresa. Po, po. Që pa dika e shpresa. O, në zajron. Po qohëm që atë kongë me ta ekzekutu, edhe më do të vazhdojnë me pytje. Pa tjetër.
shpresa ftesë fundi. Bravo, shumë bukur. Bravo, Vlan, më bravo, Arne. Shumë gongë. Kam e të veron, zë e dore. Po qëj? Shumë, shumë mirë. Edhe Frosina, për një me, që shta dhe Avniu e ka një vokal të trendeve, treja që ama, e menova që atë ishte me thonë të idolja në të. Ama kushim shrejke atë i pari? Kush e nisi? Kush ja nisi Luci pari? Këti Avniu që kesh pas ju? Ba, mona, alo. O, ba, diova e ko, ba, diova e ko, kjo se, kjo sërë të më thëtë, më s'fëll, unë e këmë e fëllë. Unë s'fëll pash zotën. Zonë isëm një. Unë s'pi shumë, veç pi kongës e pata pash zotën. E di, kongat prejki shumë. Shumë. Gjanën. Urdhëna, Robert. Sot kanë dihmu bukuria fizike. Po? Që me arrit në jetë, në profesion. Në arritit e tua, në përgjësi. Faleminderit fillimisht që po mendon që jam e bukur e që po maftu publikisht që jam e bukur. Unë e zakonisht të djelave nuk raj, fullin drejt. A ditëve tjera? A sot nuk është djel. A ditëve tjera? A sot nuk është djel. Ishim takut mortëm, po të kam dhe. Nuk e di, jo që e kom pa që më ka ndihmu shumë. Më ka ndihmu ndoshta ajo që fulli shumë. Edhe së ndalem edhe nuk dorëzohem as njëherë. Po ndoshta edhe ana... Ta një mënë këgja. Lirë të ajo kjo, ndoshta. Ta një mënë, unë më rejtë që në gjdo profesion. Unë kam shprehilo shumë për shtypjet parë të mirë të kë njerëzit, kështu që që ajo më ndihmonë, më ka ndihmu shumë. Për shtypjet parë të njerëzve, ti e pozitive. Po. Bravo. Po e kjo dhe kom... Ujarë, ujarë në vendin e duar. Veq, a je kështu e sakt, a regulohë shpet, mas ju veq... A je përpekt? Jenit bukë. Po, jam shumë e përpekt. Se kjo për shumë është e bukër dhe këtë s'ka nevoj qaqë shumë bre mu mi marë kohë, mu bo gati, vënohet. Unë edhe nëse kam... A në shdërtuja dy orë maherët. Unë edhe nëse kam... Maherët, vitin 2021, vitin 2022. Andru. Ti se kia problem? As pak, jo, jo. Bravo, sami. Që se tam në ora një, në ora një, që se tam në dhejt, në dhejt. Po edhe me më thanë shtatë më nxesë, shtatë më nxesë, jo më gati. Kur ke qenë e vogël, ke qenë koma, të shkat kujtot, së zakonisht kërë jenë koma... Qëfar eksperiencë ka qenë për qitë rëmë, në pak në detaje? Në është ta pak pytje ma... Ma e rohë. Ha? Qe dëra më zbesësh? Qo, më që nisen? Nisen që nuk e din kërkush, e që robi... Sa vjeqe ke qenë? Kam qenë vetëm 7 vjeqare. Dhe... Jo... Që me rogë blitë si në të bëmë, barboni. Jo se nuk e prita që e dënë këtë pjesë, kam qenë moshën 7 vjeqare dhe kam pas ndeshje. Me kam shru vetura dhe kam qenë kogja rrëth 90 ditë në kom. 90 ditë, 3 mujë i bjeng. Po, edhe mentori e di këtë pjesë, se kam mungu edhe në shkollë. Nuk kom kujtohen gjana, nuk kom kujtohen, veq e di që një periudhë shumë gjatë kom bo operacionet ndryshme për... Pre e kiti në të itën shumë të zhvillume, a din që këta që kanë qenë koma, se i thojnë bira e zezë. Po, do me thonë, si kur neve në një farë mënyre e kemi përjetu atë, po, deja vu, po. Po, si me vdekë edhe, a petë këthesha njetë, është të vërti. Këta në të itën e kanë zhvillume shumë. Ty pas ke qenë shumë e re, 7 vjeqe, a të kanë dimu që ajo, do me thonë, pjekjen tonë dhe, a të kanë dimu Eriona me të regu drejten, kjo ka ndodhë në moshën 7 vjetë, pasaj në moshën 8 vjetë për sëri u deshtë mi bo edhe disa operacione që jo mi kanë vënu do gjana në për trup që mu drejtu ashtë, jo ajo, jo kjo, pasaj pas 5-6 mujve, pas asaj më drën jetë prindi, kështë që kam pas një periudhë shumë të vështirë, fëmirore. Unë mendoj që ajo periudhë mu më ka bo matë fortë, edhe ajo periudhë mu ka bo më s'mu dërzu për asgja njëtën temë. Apo dalë me rionë në kërë më në shkelë neve, ndështë ta bumi matë. Më në shkelë hajri shumë. Në vallat, ku me ditë. Qa si baksu se është avnija, këdes, e shëja dhe në me dy drita kërë mes ata motora. O vallat. Një kongë, ose jo, kong, të përshojnë pak, në përshojnë vesht për muzikës, edhe përse muzika kur nuk të bërë keshë muzika e mirë. As pak.
Me Barceleta, qëshini? Unë e këmë, a mi me dike një vetë. Unë lomboj, po zote. Unë lomboj, ma për hirtë kohës të kufizume, të limitu me ndumë ja u kalzuvesh një vetë. Hajtë, hajtë, bashkë përdo me të gjimë. Jo konë dy plaka, njëna ka bo qërapa. Qishë kërë gjanoni, për të ndërpej si Big Mama, si të janës, shonë e janës ke me keshëm se e dike vicën, atës kërë nëjtë bashkë. Ma përshet vicën. Dy plaka, jo konë dy plaka. Sola si tregonë si të Robertët. Jo, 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 jo. Plaka së qijen mo. Po, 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 shumë e vërtet. Njëra ka bo qërapat leshit. Po. Tjetra s'ka dit me folë anglisht. Edhe uzos. Qysh? U kry. E të pepse me qitë vitë mu kash. A tu kesh? E, përse ka posë qëropën me lesh. Bravo, unë, hajtë shkuj me qëronin. Me vica amerikanë. A gudzoj me full. Unë me vica pak ma... Kujdes gjuhën, të lutë. Po, unë do të atëm ite. Unë do të atëm me asishne. Hajde, Robert, hajde qohë. Me asishne. Vesh po du mu që... Se kom shoqe. Shtë të njerë shvirt? E të qafin njerë. Ja, unë thash... Zemre me. Unë thash vjarisë më sulme, sa ututa, sa ututa. Pas për të leshin e full. Lan rren, kime vej, kime vej. Pas për të leshin e full që kam një Amerionë. Prit një portalje tash, Robert Berisha e putë në faqe. Erionën e trahtën Arnionë. Hajde, Gjanan, Barcelitën. Eksplicite. Jo shumë, edhepse... Roberti mi ka mësu krej që ato djerët, kështu që jo e kam... Azja ta është ti njo, këti që s'ta ka mësu. Jo, e këta s'ma ka mësu Roberti. Kanë qenë do fëmi në shkollë dhe mësusja... A dite kam pas me mësu se si bëjnë kafshet. Si bën luani, si bën maca, si bën lopa, si bën gjeli, si bën ujku, edhe një fëmi pak ma kopel. Thotë, mësu se që është dëmbab gjyshi jeme, mi tu ujkon, thotë, zdin kërkosh. Mësusja e merë shumë me seriositet, me sportivitet, thotë, po mere babë gjyshi nëjësë në shkollë, dhe vjetë po, letë nga të regonë. Po, edhe kjo shkonë në shpjë, dhe i thotë, babë gjyshi... Dhe pru babë gjyshi me busi ojkë. Ka thirë... Kështë një sekundë, thotë, babë gjyshi, thotë, ka thirë mësusja... Së di pse, si të regonë. A, si të regonë. Vjetë babë gjyshi në shkollë, plak. Gjanan ma shpi se prallë është të Natal kjo. Edhe e në... Edhe u kry. Edhe u kry. Edhe u kry. Edhe ka dek. Edhe mësusja thotë... Babgjyshi ka dek. Ka të regu. Dreko thotë se si bën ujku. Urna, edhe ja frotë fëmija, thotë. O, bablok, të kanë thirë me kalzu pikur nuk e bo ase. Kje regjia në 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 haru. Bashko për një. Bravo, Gjanan. Gjani. Abdala. Nësë qërë dhe në të pjam njëse, për të më në dojnë prollë. Ja, ja. Abdala. Ma ka zbarë të tyren, ma ki zbarë të tyren. Edhe ma ne, edhe ma ne, qaj gjyshi, ja për mësusë. Ata kom ka zbarë. E pim ka një lashkë ndash me po që shë bëdhia. Se lashko me dhi. Bravo. Bravo, Gjanan. A, në që tash po kom qefë për një me... Unë e vështë t'janisi, se mështë. A kemi mundësi mikrofonin e vokalit. Në vështë kështu, se këtu është kejtë... Se mërë më shpedaj në skenë, o, Robert. A, përna vjem, re, Gramon. Kërë, Gramosi, shërit, avni. O, Gramosi. Edhe festival ka kënu. E, Gramosi. Ka e cëpara. Vështë e fshi, pak që të në rëshkjetla, se ka bo frasina me Carmen. Gjanan këtë live e kini bendin, jo, jo, ku e kime të orin, në bankë e ke posë. Nuk e nëzën më bankë, aso rritë. Më së më ngocë me në të orin se... Kuku për ty. A, së po folë. A, di cilën kongë e kështë kështë kështë? O, një refren, vështë. A, një vështë një refren. Dikët kongën. Mos më ndrogotën, vetëm ti mushe, do pjo e akull shumës jem. Dua të dehem, sonë të të prehem, do të pi e lejtë edhe në kute. Sonë të s'ka fajro, edhe pse zhvon, krejtë në mime ti pagun, nuk e din ata, se ajo më la
dhe noni se ma kesh nuk ka. Sot e s'ka fajron edhe pse zhvon krej dënime ti pagun. Nuk e din ato se ajo më la dhe noni se ma kesh nuk ka. Rezervuar është muzika vetëm për mua do këndojnë ata këndë nostalgjike për një ishmike që kam dashur por ajo me la sot e s'ka fajron edhe pse është vo krejt e njime ti pagun nuk e din ata se ajo me la. Dhe noni se ma kesh nuk ka. Sot e s'ka fajron edhe pse është vo krejt e njime ti pagun nuk e din ata se ajo më la. Dhe noni se ma kesh nuk ka. Dhe këtu përfundon show Robi nga këtë kujdon. Pra, i erdhë fundi edhe natës sonte me, me dy mësafir shumë pozitiv, shumë të mirë, që na kanë kënaqë me Kongë, me Barceleta, me gjithë shka. Kështu që Erion, na apelojnë për javën tjetër. Na po vazhdojmë me... Javën e ardhshme, juve ju përshëndesim, faleminderit shumë që keni ardhur. A mund të përmbyllë emisionin, pjalojnë agjendën? Pjalojnë moderatorës Shkupet. Padyshim se po, miq të dashur, pra ishte ky edicioni i dytë i sezonit të ri të Robi Plaket kur dom vet, me mysafirët tanë të mrekullueshëm Robert Berishën dhe Eriona Sejdiu. Faleminderit. Ju ftoj të na ndiqni po ashtu javën e ardhshme në po të njëjtën kohë me shërbisa të cilat ju ja, kemi përgatitur enkaz vetëm për ju, shpresoj të ngelni në kënaqur, të kënaqur na ndiqni në Instagram, po ashtu gjdo të diele në Klan Kosova. Na, dhe atër miru po afshim edhe mirë mbeqit. Kjo emision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.